Beckin Boy. Ishin prapë Beckin Boy. Eleni Ferreira. Ishin me Eleni Ferreira dhe Toma Me. Dhe po ikim në Athinë sot, dhe është momenti të takohemi me miq shqiptar që kemi atje. Kemi një zotri të cilin jam sigur që e njihni nga muzika. I ka mbaruar liceun artistik Jordan Misja në Tiranë, më pas ka mbaruar për perkusion, timpan dhe ksilofon. Dhe gjithashtu ka mbaruar për kanto 2 vjet për kompozicion. Jeton dhe punon si këngëtar dhe instrumentist prej 25 vitesh në Greqi, në Athinë konkretisht. Dhe jeta, thot ai, edhe në emigracion, edhe në vendin tim, ka qenë nëpërmjet muzikës. E ftojmë në një bisedë për ta pyetur për të gjitha detajet më mirë vet, zoti Fatmir Shahini, në një lidhje direkte nga Athina. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si u gjeni? Përshëndetje, si është Athina sot? Athina shumë bukur, me kohë të bukur, diell e pastër. E mirë. Ke qejf siç duhet. Ka filluar i ftohtë jeni ende apo po vjen, po ndjen ditët e para të pranverës? E sikur ka ardhur pranvera, njësoj duket. Sa është temperatura tani? Sot nuk e di përsisht se sa është. Nuk e kam parë. Është ngrohtë, relativisht është ngrohtë. Zoti Fatmir, u bën 25 vite që ju jetoni në Greqi tashmë. Motivi lëvizjes ka qenë, besoj, si gjithë shqiptarët gjatë viteve kur u bë ajo lëvizja e madhe, apo jo? Po, sigurisht. Dhe si ka qenë përshtatja për ju? Si kanë qenë ato momentet e para kur keni arritur atje? Sigurisht, fillimi në Greqi ka qenë shumë i vështirë. Jo vetëm për mua si muzikant, po për të gjithë shqiptarët që kanë ardhur në Greqi, janë punësuar. Fillimisht kam ardhur duke dëgjuar shumë këngët greke, sepse vetëm me muzikë kam punuar. Që 25 vjet vetëm muzikë kam jam marrë me muzikë, këngëtar. Dhe kam dëgjuar shumë këngët greke, më të njohura greke. E kam studiuar shumë. Dhe dersa rrita me punën time të arritë të mendoj në shumë lokale greke. Po mirë, nëse mund t'ju pyes, duke ditur që... Dhe vino të duke ditur... Njoj të gjithë bëjtën, një kosisht dhe shqiptarës, sepse pak më vonë, pasi u përshtata me muzikën greke, fillova të këndoj në për lokale, dhe mu hapë, si thonë, mu hapë puna, kaloj a i si tom fjallës pukera loku që erdo në fillim, se vuanim shumë në fillim. Por me ato vështirësit me pun, kaluan dhe heti pun, a më von fillova të menja piano në shpi, fillova të jep një mësim për fëmijë të ndryshëm, për piano, për kanto. A, jep një mësim për kanto? Edhe për kanto, fillova të punoj në lokale, gjendja filloi u përmirësua, me fëmijët, në shkollë. Po për të qëndruar, më fal, muzikës greke, se jam kurios, duke ditur se Greqia ka një stil të sajnë në këngë, ka një zë tipik dhe një këngë greke dallohet. Sa e vështirë ka qenë për ty përshtatja, se okej e përshtatur, për të bësh pjesë e kësaj rrymë, e këtij stili të kënduarit grek? Për sa i përket muzikës greke, sigurisht që është e vështirë. Çdo pentatoni i muzikës greke është ndryshe nga pentatoni i muzikës tonë shqiptare. Por tësitë e mia bën që të përshtatesha, dhe sigurisht në përmet që kam qenu edhe në ato vite dëgjonim shumë këngët greke. Me qëse... Dhe kisha dhe shumë dërështi, taftë tësitë e mia, plus që dhe dëgjoja në Shqipëri muzikë greke, përmet jetë ndike shumë këngën greke, dëgjoja dhe italisht, po me puna rrita të këndoja po të këtu ku jeni sot. Po. Edhe këtë di mirë që këndoj bukur, këndoj mirë. Se të dëgjoj fjalët e grekë me qeton, që këndon shumë bukur, ke një zë të mirë, të pastër, të fuqishëm. Dhe derisa kam arritur në që këndoj në shumë lokale, detyrimisht dihet se diçka kam arritur në vetë time. Po gjithmonë me punë, vetëm me punë, duke punuar shumë. Dhe ne na vjen mirë që një shqiptar juni ka një sukses të tillë, sidomos në muzikë që është në art. Megjithse ju është dashur shumë punë, por besoj që gjuha vetë muzikës, duke qenë internacionale, ju kanë ndihmuar në këtë gjë. Pra, keni pasur problem me gjuhën e folur greqishten, por jo me melodin. Pra, si punë, është një gjuhë internacionale, apo jo, muzika vetë, notat janë të njëjta. Sigurisht.
sigurisht. Ka ndihmuar. Ju e keni kaluar jetën me muzikë në qytetin. Besoj Athina ka qenë, nuk ka qenë vend i parë që keni shkuar, ke udhëtuar derisa ke përfunduar në Athinë. Si? Athina ka qenë vendi i parë që ju keni shkuar në Greqi apo ka qenë disa qytete derisa keni bërë atë? Po, sigurisht në Athinë, unë jetoj prej 25 vitesh në Gjithfaf. Okay, aha, pra si është, më mirë se ju s'mund të thotë që si është të jetosh në Athinë, si është qyteti i Athinës, sa dinamik, sa i shpejt është si qytet? Nuk ju dëgjoj mirë. Pyetja është që si është qyteti i Athinës në të jetuar, sepse ju e keni jetuar 25 vite dhe e njihni të jetuar, duke qenë se ka kultura të ndryshme, ka një është një metropol i madh dhe është dinamik, si është të jetosh në një qytet të tillë? Në qytetin ku jam unë, Glifav, është një vend shumë i bukur, bregdetar, mm-hmm. Një vend që quhet me të vërtetë janë njerëzit më të pasur në Glifav. Ndryshon nga Athina, mm-hmm. Qendra e Athinës me Glifavën ku jetoj unë. Kupton? Është vend më i qetë. Është një vend më shumë. Oh, taverna, vetëm taverna ka shumë. Kupton? Është vend i zhvilluar dhe të tjera, po muzikën e ka më të zhvilluar. Po. Janë gjitha paralia, janë gjitha tavernat më të mëdhaja, që lokalet më të mëdhaja, që janë kabaret më të mëdhaja që ndodhen në këtë periudhë qi. Zoti Fatmir, ju merrni pjesë në shumë evente familjare, siç e thatë apo jo? Meqense besoj nuk kanë dallim të madh sepse jemi po Ballkanas, por si do ti përshkruani te eventet familjare atë ritmin grek në krahasim me mënyrën se si i bëjmë ne eventet shqiptare? Pra po themi dasmat apo ditëlindjet, se ti mund t'jeni ftuar. Sigurisht. Dasmat shqiptare kanë traditën e tyre të bukur, e të mirë nga grekët. Muzika janë shumë e bukur, këngëtona janë shumë, shumë të bukura. Dhe shqiptarët dijen që po që e për këngë, për rakije, për valle, e janë të parë dhe nuk ndajnë ku. Po, e vërtet. Janë të parë. Edhe pse punojnë shumë, shumë punojnë tu në Greqi, që unë i shikoj dhe i njohë, por ama kur vjen ajo dita e datës ose një koncert, shqiptarët e tundin. E vërtet. Zoti Fatmir, nëse ju pyesim për lokacione... Dhe që atin dhe din edhe të punojnë, mm-hmm. Din edhe të këndojnë, din edhe të qenë, din edhe të atundin. Sigurisht. Pa. Nëse ju pyesim për lokacione turistike, çfarë mund të shohë njeriu nëse vjen në Athinë si turist, çfarë do të zgjidhni ju? Bregdetin e bukur, sidomos të ku jam unë. Mm-hmm. Është një natyrë shumë e bukur, pamje shumë e bukur. Bregdetin. Edhe sigurisht kalon bukur ato ditë. Edhe festat që do shoqërohen nga këngë greke po dhe shqiptare. Apo jo? Në koncertet shqiptare këndohet edhe greqisht. Flas për veten time edhe unë këndoj edhe greqisht, po më shumë këndoj shqip. Kjo është e rëndësishme. Kjo është e rëndësishme. Zoti Fatmir, ne do t'ju urojmë shumë suksese në të gjitha. Ishte shumë kënaqësi të ishit me ne këtë mëngjes dhe do të shihemi në Athinë tani. Ju faleminderit dhe ju për të intervistë, kënaqësi që isha pranë jush. Kënaqësi e gjitha jona, gjithë të mirat, mirupafshim. Shumë faleminderit, mirupafshim. Faleminderit shumë, gjithë të mirat.